Qepa dhe hudhra ulin rrezikun e kancerit në stomak. Qepa dhe hudhra janë përbërës të zakonshëm në kuzhinë dhe I bëjnë shumë mirë shëndetit tonë. Kohë të fundit, studiuesit italian kanë dalë në përfundimin se qepa dhe hudhra kanë veprim mbrojtës ndaj kancerit në stomak. Një studim I ri I bërë së fundmi nga Universiteti Milanos ka siguruar të dhëna të reja epidemiologike që thonë se konsumimi qepës dhe hudhrës ulë rrezikun e kancerit në stomak.